Einxhel Shkira dhe Dj Dagz në pritje të ëmbël. Po aludohet se Einxhel Shkira dhe Dj Dagz duan që sa më shpejt të bëhen prinder të një fëmije. Këtë ata të dy e kanë treguar në një intervist live të dhënë së fundmi, por gjithsesi, moderatorja i ngacmon më tepër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke ditur detaje rreth çiftit dhe nëse a është në planet afatshkurtre dhe fëmia i tyre, sigurisht Dagz ka pranuar se së shpejti dëshiron që të jetë babai një fëmije, por sigurisht e pret që kur ta ketë shkruar Zoti, ai të bëhet me fëmijë. Padyshim që dhe Einxhel është e emocionuar dhe e gëzuar nga ky vendim që partneri i saj Dagz dëshiron të ketë me të, pasi lidhja e tyre duket se është në plane afatgjate. Thank you.